Pas protestës së zhvilluar nga banorët e komunës Zerçan në Bulqinsk, ka ardhur edhe reagimi kreut të kësaj komune Defrim Fiku në lidhje me ndërtimin e dy hidrocentraleve në këtë zonë. Ai ka bërë me dije se pretendimet e ngritura nga banorët se këto vepra do të ndikojnë negativisht për furnizimin me ujë të pishëm, do të shikohen me seriozitet dhe pavarësisht të vlerës së lartë monetare që është investuar për ndërtimin e hidrocentraleve, ai nuk do të lejojë të preken interesat e banorëve dhe komunës që ai drejton. Aktualisht ne për disa probleme që kanë ndarë në lidhje me banorët, për ujin që merret nga liçeni i zi, ne kemi nisur një grup kontrolli atje dhe i kemi bllokuar aktualisht punimet. Gjithashtu kemi kontaktu me kompaninë ndërtuese, që i kemi vënë dijen edhe për problemin që kanë banorët në lidhje me transparencën që ndodh për këtë objekt. Tani gjithsesi, unë që ditën e parë që jam zgjedhur kryetar komune, ja kam shprehë dhe banorëve të komunës time të jenë të sigurt, sepse do të kenë mbrojtjen time deri ditën e fundit të mandatit. Unë nuk do lej asnjë kompani që të cenojë sasinë e ujit që merret për vaditje, pavarësisht se aty është të bëjë gjithçka, janë të gjitha llogaritë. I projekti është hartuar nga ekspert kanadez dhe ekspert shqiptar. Protesta e banorëve të komunës Zerçan u zhvillua disa ditë më parë. Ata pretendojnë se ndërtimi i hidrocentraleve do të ndërpriste jo vetëm ujin për vaditjen e tokave, por edhe atë të pishëm.